ka në plan të tërheq pagën e fundit. Por Abdullah Katan, që ligjëron lëndën e gjuhës angleze në shkollën Mehmet Akif, kartelen e bankës kombëtare tregtare e ka jashtë funksionit, ashtu siç është bërë me dije me një porosi telefonike. Mëngjes ka ardhur një mesazh që do të mbyllin llogaritët tonë, edhe erdha këtu me provu, me vërtetë që kam parë që nuk funksionon kartela. Si pas të i shteti turk, qëndron prapa vendimit të ngrirës e gjirologarive të punëtorve të shkollave të Gulistanit, pjeset të cilit ishin edhe 5 nga 6 turqit arestuar dhe deportuar nga Kosova. Kanë lidhje me Turqin, se kjo banka është, ka bazën Turki. Ndërkaq drejtuesit e këtyre institucioneve arsimore po thonë se edhe për ta është i paqartë ky vendimi i BKT-s dhe se po presin sqarime. Përfaqësues të drejtorisë së përgjithshme të kompanisë arsimore Gresan kanë pasur një takim sot me bankën. Ata sot vetëm sa i kanë dëgjuar ankesat tona, sugjerimet tona dhe jemi në pritje një përgjigje zyrtare. Përkundër insistimit, sqarime për këtë çështje as Klan Kosova nuk arriti të marrë gjatë së martës. Jemi këtu pranë bankës kombëtare tregtare dhe askush prej udhëheqësve të këtij institucioni bankar nuk kanë pranuar që të flasin rreth ngrirjes së gjirollogarive të punonjësve të shkollës Mehmet Akif. Ndërkaq nga Banka Qendrore e Kosovës në një përgjigje me shkrim deklaruan se pas shqyrtimit të gjithë materialit relevant do të dalin me një përgjigje për rastin në fjalë.